Përshëndetje të nderuar miqtë e mi, ja ku po ritakohemi me videon e radhës për të bërë një analizë në fakt të lojës së Kristit, Rogercit dhe të gjithë banorëve të tjerë. Sonte në Prime do të diskutohet hyrja e Rogercit. Në fakt, Rogerti ka hyrë me një dinamik shumë të madhe, normalisht ka informacione nga jashtë dhe ka shumë më të lehtë banorët për të goditur. Por ajo që në fakt më së shumti ka prekur banorët është fjalët që Rogerti përdorën brenda asaj shtëpie. Do të diskutohet sonte një pjesë, një zënkeje që ndodhi mbrëm, që mua në fakt Kristi në fillim më është dukur një banor shumë i fortë, vazhdon të jetë një banor shumë i fortë brenda asaj shtëpie, por gjithmonë domethënë duke përdorur këto situatat e viktimizimit. Natën e mbrëmshme, ju e dini shumë bukur, gjatë orëve të vona të natës, ndodhi një zënk mes Rogertit edhe mes Kristit. Një zënk që në fakt bëri bujë në shtëpi. Rogerti i tha Kristit që unë do të mbuloj ty për t'u fshehur, ndërsa Kristi i tha nuk më fsheh dot, bënin një lojë ku ka fsheti. Dhe Rogerti i tha vetëm po të hyp sipër më të mbuloj. Ajo nuk ishte një ofendim ashtu siç e mori Kristi, por Kristi i kthen gjërat si të don ai. Kristi e mori në fenomenin që domethënë Rogerti po i bën këto gjëra për të joshur banorët e tjerë, për t'i thënë Kristit që ai është një homoseksual, etj, por Rogerti nuk e kishte këtë dhe ndodhi një dinamik shumë e madhe ku përmendën familje, ku përmendën motra, bëj vend motrës tënde këtu, motra jote duhet vije këtu, jo motra ime, domethënë përdoren familjarët nga jashtë. Në asnjë mënyrë nuk më pëlqen loja e banorëve të cilët i egzagjerojnë gjërat dhe sidomos si banori në këtë rast Rogerti që mundohet të bën një lojë duke përmendur familjarët. Tani Kristi po përdorën çdo situatë, Rogerti nuk e kupton dot që Kristi të gjitha këto i kaloi dhe në asnjë mënyrë ai nuk lëndohet nga gjëra që po i bën, por domethënë i marrin shumë personale dhe i egzagjerojnë shumë. Sonte do të komentohet kjo gjë, unë dua që nga opinionistët i tërhiqet vëmendja Kristit dhe të mos e bën lojën kaq lojë të pistë, sepse është lojë shumë e pistë kjo, duke egzagjeruar çdo detaj, dhe nga ana tjetër, domethënë Rogerti nuk më pëlqen kultura që ka hyrë dhe nuk e di se si mund ta merr këtë qëllimin, të jetë i fuqishëm. Tani, miri në këtë mes mundoheshte vetëm që ta bën atë personazhin e rëndësishëm, mundoheshte që vetëm ta bën atë kapon, nisi që ta rre Rogertin. Mua mu duk sikur Miri përfitoi nga kjo gjëja, nuk mu duk sikur Miri po e bën këtë gjën sepse e ndjen t'i ndihmon Kristit, dhe në këtë mes e shoh që banorët përfitojnë nga gjithçka. Domethënë sonte temë kryesore do të jetë hyrja e Rogertit. Si u duket ju Rogerti në marrëdhënie me Kristin?